150 çanta me artikuj shkollor janë shpërndarë sot nga Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj për fëmijët e familjeve me ndihmë ekonomike në Vajçar. Gjatë këtij aktiviteti, Kryebashkiaku theksoi edhe një herë nismën e bashkisë për paketën e masave lidhur me trafikun e rënduar në oraret kur fëmijët shkojnë në shkollë. Ne kemi kalkuluar që mesatarisht një fëmijë një herë në javë shkon me vonesë orën e parë të mësimit vetëm prej trafikut të rënduar në Tiranë. Sikur një fëmijë të humbasi 5 minuta, 100.000 fëmijë humbasin 500.000 minuta, do thotë që në një muaj 32.000 orë mësimi humbasin vetëm prej furgonave që furnizojnë minimarketet në mëngjes. Më mirë mërziten disa kompani që do duhet i bëjnë furnizimet mbasdite dhe ndarkë, se sa 100.000 fëmijë të humbasin çdo muaj 32.000 orë mësimi. Veliaj ka kërkuar prindërve të cilët bëjnë pjesë në skemën e ndihmës ekonomike të mbështesin shkollimin e fëmijëve të tyre. E vetmja mënyrë për dal nga një gjendje ekonomike e vështirë është investohemi te shkolla e fëmijëve, sepse shkolla e fëmijëve është një bilet për dal nga varfëria. Bashkia e Tiranës, por dhe 24 administratorët e njësive janë angazhuar këtë ditë që të gjitha objektet arsimore të jenë gati për nisjen e vitit të ri shkollor, duke çuar në fazën e fundit procesin e rikonstruksionit.